Unë do largohem nga Endri, nga Italia, për shkuar në Gjermani. Në Gjermani, sepse mësimi i gjuhës Shqipe atje ka marrë për masa shumë të mëdha, një vajzë që quhet Teuta Dervishi Ramaj, shkruan të para pak ditësh në rrjetin e saj social që nëse mësoni Shqipen, do t'ju vlej shumë edhe për jetën tuaj, njëkohësisht edhe për gjuhën huaja. Para dy ditësh, Mimoza nga Kyshli nga Franca, tha një gjë që nëse e ke mësuar Shqipen, gjuhët e huaja të tjera janë shumë të leta për ty, kështu edhe për vajzën time, thanë. Mimoza ishte shumë e prerë në këtë, ishte fajtor, ishte prindi, kurse Teuta Ramaj, Teuta Abazi dhe Luljeta do t'jenë, Luljeta është Gajtani, është kryetare e prindërve në shkollën e Infrashëri. Teut, përshëndetje, faleminderit që jeni misionin ora. Gjatë sa kohë do lidhemi me vajzat e tjera, më dëgjon Teut? Përshëndetje. Teut, cilësimi ndaj jush ishte shumë i sakt. Mësusja e tre qyteteve në Gjermani. Një sakrificë e madhe të shpërndash kohën, por edhe të jesh e përqendruar me shumë nxënës. Më thuaj, kur e keni filluar mësusin jashtë kufive, se brenda kufive dihet? Mësimin me gjuhën shqipe kam pothuaj se 8 vite që e kam filluar. Fillimisht kam filluar si ndihmës mësuese në gjuhën gjermane, kam punuar rreth 13 vite dhe jam rikthyer në mësimin e gjuhës shqipe sepse e pash në vendin, në qytetin ku unë jetoj, ka pak njerëz që e kanë aftësinë dhe mundësinë që t'japin mësimin e gjuhës shqipe dhe këtë angazhim e mora si mbështetje për komunitetin shqiptar në këtë qytet ku unë jetoj rreth 31 vite në Gjermani. Në fakt pash në shkollën e Gizelkirchenit. Boltin? Unë jam mësuese në tre qytete, Boholt, Borken dhe Gjizelkirchen. Atëherë më thuaj ku ndryshojnë, sepse komuniteti është i ndryshëm, po shqiptar, gjithandej, dhe ku ndryshojnë në shkollat, apo vetëm përqendrimi i njerëzve, i shqiptarve në këto qytete, bënë t'jeni në tre shkolla. Edhe mungesa e mësuzve. Mungesa e mësuzve në Gjizelkirchen, pikërisht, sepse kam qenë fillimisht vetëm në Borken në Boholt dhe në Mërës, është një krajs tjetër. Më vonë e reduktova orët e punës, si nën që jam edhe me 3 fëmijë, dhe vazhdova vetëm në Boholt Borken. Kur u krijua mundësia në Gjizelkirchen, Anduena Stefan dhe Teuta Abazi ishin shumë të interesuara që të rihape përsëri shkolla shqipe dhe kërkonin me dojë mos kishin një mësuse, dhe unë kisha një diferencë 3 orësh mësime dhe mora si angazhim që ta marrë përsi për dhe mësimin në Gjizelkirchen dhe bëra kërkesën në sekson të arsimit dhe në drejtorinë arsimore dhe çdo gjë u përshtat. Por në basa, duke u mbështetur të angazhimi që kanë patur edhe shqiptarë, komuniteti shqiptarë në Gjizelkirchen. Sepse Gjizelkirchen është një qytet që ka patur mësim në gjuhë shqipe, por ka patur një periudhë shkëputje, nuk kanë patur mësues dhe ristartimi përsëri i mësimit është shumë i vështirë kur ka shkëputje. Pse? Megjithatë do desha ti them regjisë e kemi Teuta Abazin dhe Luljeta Gajtanin. Jemi në pritje për të lidhur me to, megjithatë Teuta Abazin më tha që jemi në pritje për të komunikuar me ju. Kryesin e prindërve kam Adelina Abazin edhe Luljeta Gajtanin, po Adelina më duket se nuk ka mundësi sot. Nuk do jemi sot me Adelinën në Komunikova. Por jeta dhe Teuta Abazi, që është iniciatorja. Unë Teutën do ta marrë pak, sepse para 2 vjetësh kemi qenë live në emisionin ura, dhe aspiratët e saj ishin pjesë marja në politikë. U gëzova shumë që ishte pjesë e shkollës, sepse ka që të regon dhe vajza që nuk i del hapsira aty dhe kërkojnë të marrin gjithë hapsiren që i jep Gjermania, meritojnë respekt të arsyeshëm. Apo jo, Teut? Pikërisht, pa tjetër. Dhe është një tërë edhe ishë nxënësit e shkollës shqipe, vetë Teuta Abazi, kështu që ajo e ndjen dhe e shikon dhe të mirën që ka. Asë një gjë negative nuk ka fëmija shqiptar që të mohoj gjuhën e ti.
Mësimi i gjuhës nënës është baza, është djepi që përkund të gjitha gjuhët e tjera. Në qoftë se unë transmetoj të fëmia dashurin për gjuhën, për ruajtjen me lidhjen me vendlindjen, kjo do të thotë që këta fëmi jo vetëm ta duan gjuhën, por njëkohësisht është edhe djepi i kulturës. Paralelisht me mësimin e gjuhës shqipe, u lehtësohet këtyre fëmijëve dhe mësimi i gjuhës gjermane. Kemi të mirën që i shkronja... Ekziston realisht kjo psikologji? Ose teknikisht është kjo që thoni, që kjo të ndimon shumë për gjuhën gjermane? Pa tjetër, sepse një fëmijë që... Pse teknikisht? Apo vetëm është një ditë, është pothuajse një përsëritje. Un kam patur vajzën kur ka filluar latinishtë në klasën e 5, vajza ime e dyta, dhe mësuesi latinishtes predikonte që një fëmijë që mëson mirë latinishtën e zotron shkëlqyeshëm gjermanishtën. Ah, qartë. Çfarë do thotë kjo? Që edhe fëmijët tan, nëse e zotrojnë shkëlqyeshëm shqipen, janë të zotët që çdo gjuhë tjetër ta mësojnë paralelisht. Nuk është kurse si pengesë mësimi gjuhës nënës që flitet dhe vjet me parulla të mëdha nga prindrit, që nuk ka nevojë fëmia, ja ka mësuar unë, sepse familja, fëmia është i kufizuar në fjalor, në tekste, në komunikim, është tjetër mësimi në shkollë, me programe, me tema. Edhe mungesa e miqësisë. Gjuhën dhe ta ketë fjalorin e pasur në mësimin e gjuhës shqipe. Atëherë do të kemi një lidhje tani Teuta Abazin dhe Luljeta Gajtanin. Teut, përshëndetje. Përshëndetje, nderuar Artur. Të nderoj unë, ose të respektoj unë për atë punë të madhe që bën atje, dhe për shfaqjen e kualitetit të femrës shqiptare në të gjitha drejtimet, edhe për politikën. Të falenderoj, por do të prezantosha edhe me Luljetën. Luljetë, përshëndetje dhe falenderit që jeni në emisionin Ora. Përshëndetje, falenderit për intervistë. Do ta fillojmë me Luljetën, Teuta. Janë dy Teuta dhe tashmë Luljeta është e vetme, prandaj do. Luljet, kemi folur gjithmonë për prindrit dhe tashmë ju jeni në një kryesi prindrish për shkollën, për mësimin e gjuhës shqipe. Jeni për programet apo për të gjitha aktivitetet se kryesia e prindrëve merr një dimension plus apo jo? Po, një si kryesia e klasës shkollës shqipe, ne organizojmë festat si festa flamurit, festa pavarësis dhe festa të verës. Bështesum dhe mësusen, e mësujem pak fëmijët të vazojnë, do një recitim në ose në nëjgjë. Dhe për gjitha atë jemi në përfaqësues e do më thonë, i mbështesëm prind në interesat e tyre. Të falenderoj që në fundit kjo pjesa e prindit gjithmonë është defekti, kur jeni ju në kryesi, ose mridhen prindit kryoj një atmosferë shumë të mirë, apo jo Teuta Abazi, se tashi do të themi Abazi dhe Teuta. Teuta Abazi, jam i detyruar të akcentoj saktë. Më thuaj pak, zonja Abazi, tashmë një lloj komoditeti për nxënësit, njëkohësisht edhe komoditet edhe për ju kur keni komitet prindësh. Po. Në fakt komuniteti shqiptar këtu luan një rol jashtëzakonisht të veçantë. Dhe njëkohësisht kur bëhet fjala për shkollën shqipe, gjithsesi duhen të bashkëpunojnë prindërit së bashku me mësuesin dhe fëmijët, që të këshurën që ta në bizutrojnë, do më thonë, këtë shansë apo këtë mundësi që ju afro të mësojnë gjuhën shqipe fëmijët e tyre. Dhe prindërit, mendoj, e kanë edhe një, sidomos dhe kryesia e prindërve, e kanë një rol shumë të shmushëm, me që ata mund t'i hjekën ato pengesat, apo ato frika që i kanë t'i prindër, sa i përket edhe sfida që i kanë në jetën përjetësore, kështu që e përgëzoj, do më thonë, shkollën shqipe, mësusën shqipe, do më thonë, të Uta Dervishaj, që i mëson fëmijët me një fabulneti shumë të ashpër, dhe i ka parë tashtë të përfesën e 28 nëntorë të fëmijët si vazojnë, si këndojnë, si recitojnë, është diçka shumë interesante dhe bukur,
e cila nuk ishte para dy vite, tashme jemi në një proces shumë të lartë, kështu që e gëzohëm për këtë realitet. Në fakt, festat i bëjmë bashk, festat i gjallojnë fëmijët, dhe tashme ju jeni dy të uta. Dy të uta dhe do desha, tashme edhe një Skënderbena duhet në mes, dhe pasta jemi komplet tradita jonë. Ne kemi si në programe dhe si në kërkesa kemi shumë të shumëta, sepse prindit i keni afër. Më thuaj pak, janë shtuar në nxënësit, si tek ju edhe tek shkollet e tjera? Po, Ramaj, po, atëre po e marim. Ramaj, më dëgjon? Ramaj, Teuta, Ramaj, oke. Okay. Teuta, Dervishi, Teuta, Ramaj. Është gjithmonë problematike përsa i përket rritjes së numrit. Momentalisht, qëllimi dhe dëshira është, në qoftë se është një mësuese e mirë është që ta ketë klasën e mbushur. Dhe përderisa shikojmë që ka fëmijë shqiptarë shumë, është fatkeqësi që jo të gjithë këta fëmijë e marrin këtë mundësi që u krijohet nga shteti gjerman, që brenda sistemit shkollës gjermane të bëhet mësimi dhe të tunjohet edhe të u jepen dhe diplomat. Megjithatë, kam një rritje, është e padiskutueshme, por jo aq sa që kemi edhe një rritje në Gelsenkirchen, për shembull po fokusohem te Gelsenkirchen. Qëllimi është që të kemi një rritje të na hapet edhe sek ainsi, klasat nga klasa e 5 deri në të 10-ën. Është një përpjekje që kërkojmë që 3-4 vite, por nuk na krijohet mundësia akoma një numri të plotë që të hapet një klasë me sipas dëshirës prindërve. Çdo vit fëmijët që marrin klasën e 4-të më humbasin, domethënë si thuaç për mua më largohen nga klasa. Ata largohen. Unë kam klasën e 4-të. A bazi ju e keni këtë problem te shkolla nën fashë? Dhe njëherë ti lutem? E keni këtë problemin e largimit, pra ata marrin një pjesë të leksioneve, një pjesë të gjuhës dhe pastaj largohen pa e përfunduar, pa e mësuar mirë atë, sepse rriten pak. Dhe a kemi klasa më të larta, klasën e 6, klasën e 7, aty pastaj do filloj një formë tjetër e komunikimit e tuaj, sepse ata janë të rritur më. Po, shumë e vërtet, nderuar Artur. Ajo është problemi që nuk kemi klasa për të rriturit, të më thonë, bëhet fjala për fëmijët të cilat të vijojnë klasën e 5. Në fakt, unë me këtë foto që kam këtu, në qoftë se regjia i jep, kam një foto që janë vajza të e për të rritura. Janë vajza që janë veshur vërtet dhe këndojnë ose kërcejnë, po janë vajza të rritura dhe pa tjetër këto duan një klasë të mirë, të lartë. Klasë 5, 6, 7. Po, pikrisht, a i ndëruar, Artur, është edhe qëllimi ju, si komunitet shqiptar, se bashkë me shkollë Shqipe, të rihapo me një klasë për zek ajnës, të më thonë për klasët e 5 të derin 10, se ato vajzët që ishin në fotografi e kanë shprej vetë dëshiren kur kanë ndëgjuar se shkolla Shqipë do të mbaj një fest të bukur për 28 nëntorin e kanë shprej vetë dëshiren të marrin pjesë, të vazojnë edhe kanë vazuë e kënduar mjaft bukur, kështu që ishte shumë një mëkat shumë i madhë në qëse ato nuk kanë mundësi të avion klasën edhe 5 deri në 10. Më që në klasën e 10 kanë mundësi të marrë edhe një certifikat e cila ka një vlerë që të avancoj një të gjurë. Edhe njerë kjo, pra në klasën e lartë, në klasën e 9 apo 10, ata mund të marrin një certifikat njësimit gjuhë, të më thënë certifikat gjuhë. Vlerësim. Po, certifikat shtetërore, do më thonë e problem bëhat në komisionën shkollë. I quhet shkollë, i quhet një gjuhë, një lëndë e plotë. Quhet gjuhë huaj, dhe ajo mund të barazë në qofë se nota në atë lëndë është në gjuhën Shqipe, ka një vlerësim shumë pozitiv, se sa gjuhë angleze ose franceze që mund të ketë fëmija në shkollë, a i fëmija mund të amare si gjuhë parësore, dhe mund të japi rëndësine një gjuhë dhe për të reguluar dhe atë notën mesatare që themi ne në Shqipë. Ajo është një diçka sekundare, që limi jonë është që fëmijë tanë të mësojnë fillimisht një gjuhën Shqipe, të dinë të komunikojnë me gjyshrit, me gjyshet, me gjaxhallaret, me familjet, por të mirat që vinë më pas, ato i jep shteti Gjerman, që është një avantaj shumë pozitiv për këta fëmijë,
që numërohet si gjuhë e dytë, e tretë e huaj, nëse se kemi rasti që kemi fëmijë që janë në gjimnaz që janë shumë shumë të mirë, kanë 2-3 gjuhë huaja dhe përsëri mësojnë dhe janë aktivë në gjuhën shqipe, janë të shkëlqyer. E mira është që i kemi të gjithë fëmijët dhe ato që kanë dobësi. Pikërisht tek ata, njohja e gjuhës shqipe sjell më shumë efikasitet për profesionet që ato do vazhdojnë në jetë, për shkollat profesionale. Gajtani, më dëgjon? Po, ju dëgjoj. Një prind e ka me dëshirë të madhe t'ia japi gjuhën shqipe, e çon në shkollë, e merr, e shëtit, haxhon ca orë, kjo e pengon, ose kjo gjë e pengon të gjithë këtë gjithë të prurje që kanë, që presin mësuset, që nuk ka kush i bie, i shon, të harxohet koha e prindërve, babai nuk merret, po merret vetëm nëna. Po, ato janë, ato sfidat normal, se për dy prind punojnë, ose nuk është orari, ndoshta edhe i caktuar, po gjithsesi, ne si prind, i morëm ato ketë për sipër, për të mësuar, do më thonë, për të mësuar fëmijët tonë, se i kam dy vajza dhe ato kanë shumë vullnet më shku në shkullën Shqype, se i pëlqen shumë, dhe edhe të ka edhe tjerë prind që vinë edhe ndoshta edhe me tramvaj, ose për kaj një qyteti më pak ma lakë, veç t'i binë fëmijët ato dhe të mësojnë gjuhën, kështu që normal si prind i kena ato farë sfidash, por vullneti është i madh që fëmijët ta mësojnë kulturën, gjuhën, kështu që kur të shkojnë, domethënë, kur të shkojnë fëmijët në vendlinjet e prindëve të dinë gjuhën, të komunikojnë, kështu. Është shumë shumë e rëndësishme për komunikim, po edhe njohin njëri tjetrin. Në moment që njohin njëri tjetrin, zonja Abazi, fëmijët krijojnë komunitetin shqiptar atje. Pra ju jeni baza e parë e komunitetit shqiptar të ardhshëm. Shumë e vërtit. Edhe është interesant sa shpejt shoqërohen me njëri tjetrin, edhe kuptojnë se e ndajnë, do më thonë, një kulturë të ngjajshëm, e shohën që emrat e tyre që e kanë vej prindrit e tyre, e kanë një kuptim, si për shembull emrit e Uta, që e ceket, dhe është diçka, është pjesë identiteti, sepse fëmija gjithmonë ballafaqohet në jetën sociale me identitetin e vetë, sepse si pika parë, shoqëria gjermane pyet, ok, nga vjen emri ju, ok, apo nga vin prindrit e tu, çfarë kuptimi e ka. Dhe kjo është pasuri që duhet të zhvillohet, do më thonë, kështu që une ju bëj apel prindrëve që t'i dërgojnë fëmijët në shkollë shqipe, që ta marrin këtë mundësi që është, sepse ka për fat të mirë shteti gjerman i paguan mësuesit shqiptar këtu, edhe jo vetëm shqiptar, po edhe të komuniteteve tjera, sepse e kanë pasur se gjuha e nënës e ka domethënë një domethënie shumë të lartë, me që aja ja ndihmon fëmijët ta mësojë edhe gjuhën gjermane edhe ta mësojë një gjuhë 2, 3 apo 4. Kështu që këta marrin para, edhe i shpenzojnë për mësues, për shkollë, për ambientin, ta krijojnë ambientin, kurse për shembull në të tjera vende, si për shembull në Itali, është kështu që prindërit dhe mësuesi organizojnë mënyrë vullnetare, sepse mësuesi punojnë në mënyrë vullnetare, sepse shumë vende nuk e shohin transition të paguhet, domethënë mësimi i personave që vinë këtu, domethënë që emigrojnë. Kështu që ne duhet të falenderojmë edhe shtetet gjermane, sidomos këtu në Nordrhein-Westfalen, në këtë landin ku jemi na, sepse atë maksimalisht punojmë që ta mësojmë fëmija gjuhën. Këtu vijojnë, do më thonë, vijojnë 30 gjuhë në ku jemi këtu në një qytetin tonë, në gjuhë të ndryshme, turqisht, italisht e te. Ramaj, ajo që më bëri përshtypje sot, në moment që komunikonim, ju po mbyllni një vitin dhe po bënit letra ose falënderime ose shpjegimet për prindrit e shkollave të tjera. Një periudhë e fundit vitit ka një bilanc, apo jo? Bilanci i këtij viti është një farë edhe përmbledhje, një farë
përmbledhje për sa i përket aktiviteteve që kemi bërë, një falënderim prindërve, sepse vërtet atë që tha edhe Luljeta, edhe Adelina që nuk është pranë edhe Teuta, pa mbështetjen e prindërve nuk mund të funksionojë në formën që duhet ishte mësimi i gjuhës shqipe. Luljeta është në punë dhe megjithatë në fund javës bashkë me Adelinën kanë bërë atë mbështetjen e grupit valëve. Unë kam shkuar i shikoj, por fokusimi më të madh është diçka aktivitet i veçantë, por mësuesja në atë fletën në kartolinën e fund vitit përmbledh festat që ka bërë gjatë vitit, festën e pavarësisë të Kosovës, kemi bërë festën e verës, festën e 7 marsit të mësuesit. Kemi shumë aktivitete gjatë vitit që i kemi bërë edhe gjatë kohës koronës, sepse Teuta ndoshta nuk e përmendi, ka qenë ndaluar, por jemi munduar me maska në klasë me fëmijët, nuk i kemi patur të hapura në klasa. Pra jemi munduar që fëmijët i mbajmë të gjallë me dashurinë për gjuhën dhe një mbështetje e madhe janë këto aktivitete. Nuk mund ta mohojmë kurse si poezit, vjershat, recitimet, valet, janë pjesë e kulturës tonë që gërshetohen me atë teorinë që mësojmë ne, sepse teoria është pak e ngurtë për të kuptuar nga fëmijët dhe rëndësia e saj. Por shikoj me sa dashuri recitojnë fëmijët në një kohë që e unë kisha shumë video, po që nuk do t'i jap dot, sepse edhe minutat, po ishe shumë video dhe unë mrekullova, do krijoj një mundësi ato video unë të t'i transmitoj në RTS3 edhe gjatë ditëve të vitit 3, sepse ishin recitime vërtet të mira. Abazi, fëmijët recitojnë, këndojnë, duan të mësojnë Shqipen, po të mësojnë ashtu si që duan ata. Ja keni krijuar këtë mundësi, sepse festat e keni bërë, por Shqip. Po? Është pyetje apo është? Pyetje, pra këto fëmi duan të kërcejnë, të këndojnë gjithë, po duan të mësojnë Shqipe në formën që kanë. Ju keni një formë didaktike, apo keni një metodë komplet të veçantë për ta? Se për këtë pytje, sigurisht zonja Rama e mund të përgjigjet, mëse është mësusja. Metodologia, zonja Rama. Mësimi bëhet është çdo gjë me është e kushtëzuar, dhe më thënë dhe udhëzimet të gjitha vinë nga drejtoria arsimore dhe nga ministria arsimit nga Düsseldorfi. Edhe temat, plan programet, të gjithë udhëzimet, organizimi i shkollës, i mësimit, ne i kemi të gjitha të organizuar nga shteti Gjerman. Dhe kjo fal punës dhe aktivitetit të madh, forcës madhe që kanë bërë breza përpara 30-40 vjet përpara, që kanë mbi 31 bëra un, po mbi 50 vite të para që kanë ardhur nga Kosova dhe nga Shqipëria, që kanë dashur që fëmijët e tyre ta mësojnë shqipen. Pastaj është futur në sistemin e shkollës gjermane dhe ne jemi komplet të mbrojtur, domethënë jemi nën drejtoritë arsimore, nën Ministrinë e Arsimit Düsseldorf. Bilen e patëm javën që kaloi me lapshin e Bavarisë, jemi po brenda Gjermanisë dhe këtë shans të mirë që kanë fëmijë që jetojnë në RV, nuk e kanë fëmijët e Bajernit. Çdo gjë ishte iniciativë dhe mbështetje nga prindrit, nga biznesmenët shqiptar për mbajtjen e mësimit gjuhës shqipe. Domethënë nuk janë dy sisteme të ndryshme, më fal, brenda Gjermanisë. Ne kemi fatin e mirë që çdo gjë është e udhëzuar, e rregulluar dhe me çdo gjë shtetërore. Edhe unë bëj teftesa që atë që ju thashë, po përgatitemi teftesa që fëmijët do t'i marrin, është çdo gjë si një lëndë plotësuese, një mësimi i huaj, por gjuha e nënës. Atëre, Luljet, gjuha nënës, nëna është më e rëndësishmja, nëna është ajo që të jepë jo vetëm gjuhën, por edhe vëmëndjen për më më dhe onë, sepse ka trashegimin me vete dhe me qumshi, me gjakun, jep gjithë shka. Nëna dhe fëmija në emigracion janë pasuria shpis, apo jo? Ashtu është. Sidomos nëna, më basi që nëna ma shumë ku është me fëmijët, edhe pse në këtë kohë jena normal dytë në punë, po nëna mundohet sa do pak me rujt po dhe prind, të më thonë edhe bavallartë normal, se edhe ata ashtu, po në basi që nëna të jam mire ma shumë e thmi gjatë ditës,
mundohen të arruin identitetin, kulturën tonë dhe gjuhën sidomos që kur shkojnë në pushime, të komunikojnë, të kanë edhe këtu e shoqëri shqiptare, një komunitet i vogël, kështu edhe me. Zoti Artur, nuk duhet harrojmë që tani në klasën kam dhënë sprezi i dytë ose i tretë i fëmijëve, ku prindit e tyre kanë lindur këtu. E këtë desha të them tani, është një pyetje që në fakt do desha ta drejtoj kështu. Ata që kanë lindur atje janë të updateuar me gjuhën nga nënat, sepse prandaj kishte Gajtanin, edhe nga familja apo fillojnë rishtas. Prandaj kanë ndryshuar nga gjuha e nënës, kanë ndryshuar terminologjinë, edhe drejtoria arsimore ka filluar ta quajë gjuha e origjinës. Gjuha e origjinës. Basi që edhe unë jam shumë me 4 vjetë e morë këtu në Gjermani, kështu që edhe printë të tërë... Sa vjeç ka ardhur të utë? Me 4 vite. 4 vjeç? Po, 4 vjeç. Ma nxirni zonja në bazi për të komunikuar, sepse më duhet edhe për diçka tjetër që ajo ka realizuar. Po, të utë, 4 vjeç e di e Shqipen, sigurisht, por Gjermanisja me presion të ka hyrë edhe në kulturë edhe në edukim, apo jo? Ashtu edhe kultura, kështu që si e vogël, do më thonë print edhe neve në ka dërgu në shkollë dhe Shqype, dhe kështu na mundohemi që edhe fëmijët tonë mos ta harrojnë kulturën dhe gjuhën dhe të vazhdojnë. Që t'japin maksimumin me njëra tjetër. T'japin maksimumin. Zonja Abazi, po, duat që të treja tjeni një kohësish, po është e pa mundur. Zonja Abazi, u bënë 2-3 breza, thotë Ramaj, që janë 2-3 breza në zënsish, janë shumë si numër, por të veçantet e tyre. Ke parë sepse tashmë je njeri publik dhe njeri që edhe shef psikologjin dhe sociologjin e tyre. Ka të veçantat, janë të interesuar për gjuhën, për kulturën, për geografin, apo janë të interesuar të jenë turist në Shqipëri? Do më thonë komuniteti ju, apo? Komuniteti juaj dhe në zësit që keni ju, e shohin Shqipërin më tepër si destinacion për të ardhur, apo si trashëgimin e nënës dhe babaj? Unë edhe tash sa i përket të Ute Abazit, tash me... Me se e kam kuptuar dhe ato eksperienca që e kam bërë me shoqëri, sidomos edhe po kemi edhe printet kanë thonë nipa e mbesa, ata gjithmonë e me tutje e gëzohën kër shkojnë, ata edhe pse kanë lindë këtu, fëmija e vogël, i ka 5-6 vjetë dhe thotë gëzohën me shkuhe të në vend lindje, edhe pse në fakt nuk është vend lindje se këtu ka lindur, por nuk është vetëm turistik, po është diçka shumë e mirë. Dhe se i përket kjo çështja turistike, sigurisht e keni vrerë edhe ju që sidomos komunitetet tjera edhe komuniteti gjerman janë shumë të interesuar sa i përket ta vizitojnë Shqipërinë, Kosovën, ma qytetërinë veriore e tej, sepse gjatë pandemisë nuk kam pas mundësi të usoj duku ma largë, si ka qenë ma herit, por ka këshiru këj qa ka diçka ofrë këtu në Evropë. Dhe ka mbej, oki, pas ka diçka shumë të mirë, si të mos natyra në Shqipëri, në Kosovë, bregdeti e tej, kështu që edhe ju vjej dhe interesant të di ma shumë se përket për shqiptarët, për gjuhën e tyre, kështu që kemi halam akoma atjirë të interesuar, jo vetëm shqiptarët vetë, po edhe ata që nuk janë në këj përkasën, të më thonë, originës shqiptare. Zonja Ramaj, fëmijët para kostumeve dhe recitimeve shqip marrin formë tjetër. Apo jo? Pa tjetër, ato e zbukurojnë skenën, janë krenaria jonë. Është krenaria e prindërve, është krenaria ime, është krenaria e kombit shqiptarë. Sepse unë ndoshta nuk të kam dërguar fotografinë, kemi bërë aktivitete dhe në qytet, festa e 1 majit, festa familjes, në gimnazet, ftohen fëmijët tanë, në përkopshtet, ose shoqata tjera ku u kanë pëlqyer kërcimet e vajzave tona dhe prezantohen me kostumet, dhe jemi vërtet shumë krenar dhe fëmijët i ndjehen vërtet shumë të kompletuar kur janë në gjendje të transmetojnë edhe kulturën shqiptare.
por lufta jon, përpjekja jon, ose përpjekja dhe imi është edhe të gjithë kolegëve të mi që jemi në këshillin e arsimtarve, në infrashri, në Gjermani, është dëshira që të rrisim pjesëmarrjen e fëmijëve në mësimin e gjuhës amtare, në gjuhën plot, se gjuha plotësuese thuhet, këtu për në gjuhën e nanës. Dhe fëmijët, ajo pyetja që bëre më parë, fëmijët nuk e shohin atë si vend turistik. Pikërisht tani fëmijët që u përcollën, që u ndam, që fillojnë pushimet dimrore, me çfarë kënaqësie dhe me çfarë dashurie do shkojmë në Kosovë, do shkojmë në Shqipëri dhe i kam thënë bani shënimet, cilat qytete, cilat male do kaloni, cilat fshatra do vizitoni, cilat ume, çfarë veshje, çfarë karakteristikash, që mos i harroni, ju lutem shkruani dhe detyra e parë mbasi të ktheheni nga pushimet, përshkrimet udhtim në vendlindje ose shëtitje në. Dhe ata e bëjnë me qejf besoj. Ata e bëjnë me shumë qejf. At patjetër, edhe është një detyrë që fëmijët e kanë, domethënë e kanë marrë me shumë pasion. E para ishte, domethënë që kanë bërë të gjithë nga një kartolin për t'ia dërguar gjyshes, njerëzve të dashur të tyre dhe kartolinat që i kanë marrë me vete. Dhe tashit nga sillin dhe dëshirën, dashurin që ndjejm vendin. Fëmijët e duan vendin shumë, kanë dashuri të jashtëzakonshme për Shqipërinë, për Kosovën, për gjithë atrojë shqiptare, Maqedoninë e Veriut, dhe duhet që këta fëmijë t'i mbajmë sa më pranë. Dhe duhet pa tjetër të përkujdesemi që të njohin dhe gjuhën, që mos ta ndjejmë veten të huaj kur të vinë për vizit në atë dhe. Abazi, fëmijët në Kosovë, për vitin e ri, ose në fund vitit, kam pas mësuar një këngë, ti ke qenë vogël dhe ndoshta, kam pas mësuar një këngë të vitit të ri, edhe në Shqipëri, po kështu do të pyes dhe zonjën Ramaj, një grup shkollash në Itali, kam përgatitur që të këndojnë festën, këngën e vitit të ri, edhe të asilin të ke emisioni ura. Po se kënduan këngën e vitit të ri, nuk vjen ai, kështu të thoni. Edhe tek ne ka ndodhur ai gjë. Ne kemi kënduar disa këngë vitit të ri. Ja na erdhi viti i ri. Ne kemi shumë këngë. Viti i ri është diçka shumë që njeh gjithë populli shqiptar pothuajse. Po, është këngë. Ato videot më duket që i kom dërguar ku në klas mësuesja bashkë me fëmijët këndon dhe i marojnë ato kartolinat për print i ndreqen, kështu që një video e pata dërkua ato ku e këndojnë edhe këngën janajrë dhe vitiri. Dhe veç ashtu vjen në komunitet, në grup. Më tha që festën e vitiri e keni pak më vonë? Jo, e kemi festuar në klasë me fëmijët, kemi kënduar këngë të vitiri, kemi bërë kartolinat, dhe e kemi plotësuar sot për një javë. Ato festat janë pjesë edhe festimeve të vitit të ri. Po, kemi padur dy festa. Teut, Abazi, më dëgjon? Po, ju dëgjoj. Po, unë do desha të bëja, kisha përgatitur një set të pyetjesh për zonjën Abazi, sepse kohë më parë tentove të bëheshe pjesë e politikës, edhe tashmë e ke verdiktin po kështu, por koha nuk në lejon që të marim një intervist të plot, do të lutesha që në javën e parë të shkurtit të jemi, sepse aty fillon dhe sezonit politik në Gjermani, më thanë, mundemi? Nuk fa probleme. Do ishte shumë interesant, sepse vajzat tona, diçka do të kërkoja këtë, vajzat tona dhe gratë shqiptare, duhet të integrojnë në jetën vërtet ekonomike edhe sociale, por duhet të integrojnë edhe jetën politike. Më jep një mesazh për këtë, pastaj t'ju përshëndesim edhe fëmijët që pamë nëpër fotot. Po, patjetër, në fakt, siç e thatë edhe ju, sepse vajzat, femrat e kanë një tjetër pikpamje sa i përket çështje sociale, punësimet e tij. Kështu që duhen të kyqen pa tjetër në politik, sepse në politik vendoset si do tjetojnë ato në shoqërinë sociale. Kështu që ju bëj apel gjdo femne që ka interesim, apo ka dhe kohë,
të angazhohet në komunitetin, fillimisht në komunitetin e vet, në vend ku është, në politik, dhe të kyçet në politik dhe të ti tregon ato mendimet e veta dhe eksperiencat që të ndryshoj politika dhe në atë aspekt që të kemi barazin e punë. Pra, ta mendojnë vajzat që duhet hynë politikës. Vajzat dhe gratë, duhet të hynë. Teut, Ramaj, një përshëndetje për prindrit dhe nxënësit, sepse edhe mund të vazhdojmë gjatë, se për shkollën keni punuar një vit, keni punuar aq shumë sa nuk shkon. Një përshëndetje të shkurtër nga të treja që të kalojmë, sepse jemi në fundet e minutave. Ju uroj të gjithë prindërve dhe në radhë parë fëmijëve dhe prindërve të kalojmë pushime të gëzuara të dimrit, kudo që qofshin, në Gjermani, në Kosovë, në Shqipëri, ose këdo që vizitojnë, në Zvicër, Austri, kushërinjtë e tyre. Ju uroj shëndet, fatë mirë mbarësi. Po kështu të uroj edhe ty, zoti Artur, faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi, respekt për ju për punën dhe angazhimin tuaj. Faleminderit shumë, Abazi. Vitë mbarë. Po, një përshëndetje tuaj për nëzënsit dhe për indrit. Po, pa tjetër. Pikës pari, ju falemderoj sidomos edhe juve, domethënë sepse ju i nderuar Artur jeni vërtet një ur, sepse na lidhni ne shqiptarët në mbar botën ku gjendemi. Kështu që e bëni një punë me dinitet, atu faleminderit. Kurse prindërve dhe fëmijëve shqiptarëve ju uroj vazhdimisht suksese në të vijon shkollën Shqipë, pashtu i uroj të gjithë shqiptarëve kudo që gjenden në botë një vit të ri të mbarë me suksese dhe sidomos me shëndet të kenë dhe të vazhdojmë gjithmonë me te në rrugëtim në punë të mirë për shoqërinë sociale. Të falenderoj shumë, atëherë do të prandaj lash në fund nënën. Nënën e lash që të marrë një përshëndetje në emër të gjithë prindërve, edhe për ato nëna që ndoshta nuk i bien për arsye X në shkollë fëmijët. Luljet, një përshëndetje tuaj si prind. Faleminderit prej domar unës ja prej gjithë prindve. Dhe i uroj sidomos prindve dhe fëmijëve gjitha të mirat dhe e kam një përshëndetje edhe për prind që mos të kanë frikë që hupën në shtatë dhe këtë gjuhën këto, që gjithi binë në sa ma shumë fëmijët në shkollën Shqipe, se kanë, isho që fëmijët kanë shumë vullnet, dhe besoj që edhe fëmijët e tyre kanë vullnet. Të bëjnë shqiptarë dhe atje ku janë. Të bëjnë shqiptarë dhe atje ku janë. Ju falenderoj, Zonja Gajtani, ju falenderoj. Dhe falenderit edhe juve për intervist, dhe falenderit edhe për mësusën që i mëson fëmijët sa më bukur dhe fëmijët e dojmë mësusën të Rama e shumë. Dhe gëzuar festat e fund vitit juve dhe suksese për ligo të shqipin të uaj. Falenderit, ju falenderoj të trejave edhe për punën që bëni, kurse me Teut Abazin do kërkoja një kontakt tjetër, sepse ajo ka një histori, ose po kërkon të bëj një histori politike në Gjermani. Shumë e mundimshme, por e realizon.